Kosova të bën të lumtun sepse? Sepse munesh me porosi të espresso veç me mimika dhe me mëzjeste. Bravo. Dhe ja bën me dorë kështu edhe me sy. Faleminderit shumë. Edhe me gishta, po. Shumë e bukur, faleminderit. Sipas listës për vendet më të lumtura në botë, për shtetet më të lumtura në botë, kemi zënë vendin e 29 apo jemi të parët në Ballkan. Kështu që unë e deshta me ditë dëgjuesve, Kosova më bën të lumtur sepse ja kisha filluar ne, nëse bën. Kosova më bën të lumtur sepse secili e kena kanë psikolog. 2-3 bilion dollar. Që është shoqënia. Edhe këtë këshia të këtë mira të folim me shoqëni. Kjo nuk ndodh në vende të tjera. Pse të bën Kosova të lumtur? Në më të pari nuk fajtohna me vendin e nisë të mamë. Mhm. Shkrije se pëse ne kanë bo me zhinde. Me siguri, me siguri. Jenë këto me tesin pisa, ato me nalau ka funi, kanë menohë dhe këto me nalau ka mesi. Mhm. Se të popull ma i lumtur në botë se Kosova nuk ka. Nuk ka. Ja, nuk me ndoj e dhone. Ta është si pas... Si pas... Edhe kam arrit një shambull. Po? A ke po, gala të euro, kur të në jetë për zmi albinin mujtë, që të gëzoni, sa të shonë jemi shumë të nëdojnë. Po, përsa të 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 negativ kjo, vish adin i ka hu pak rruga në barë. Nga... I ka hu shpresa. Jo, që shpresa... Ja, shpresa që aty është garant më halë kino i shpres. Edhe e para, e dyta shpresa vdes se fundit. Edhe tjetra është, po ku kime gjithë dhe ma mirë se në Kosovë, në Finlanda, po fore e në to. Le ta provon, le ta provon. Ja, ja. Po hajde le ta provon edhe bisedojmë prap bashkë. Qyshe pate emnin? Qyshe pate emnin? Bujari. Do t'i mbajmë shënimet edhe diskutojmë mas një 2-3 muajve edhe e këshyra është ma mira ma kështë. Okej, okej. Faleminderit shumë Bujar, e tash... Hajde të tash... O më bëm që unë dërve se shkaj në shtepi punës bërtas, na bërten, sëmë pyjtë kërko është të në vetë kërkësh të të po bërtet. Liria e shprejës, si po liria e... E sieljes. E bërtimës. Po, faleminderit shumë. Ska dhe ma njështë. Po, bëllë, se jashtë... Këta miljard i kam jashtë, ona 5 të shtetë. Bravo! Faleminderit shumë! Po m'pëlqen, faleminderit, përshëndesim! Dhe t'i shola ma shkojnë qitë visa ma fejtë. Shumë e këna qef me forë. Kadal, kadal! Faleminderit shumë! Hajde, qa qa! Jëm liri. Sepse jëm i ri? Jëm liri, po. Është në liri. A, është në liri, bravo! Faleminderit shumë, bravo! Faleminderit, përshëndesim, qa qa! Sepse jam shëndoshë mirë, investon shumë diaspora, keni natyrë të vëllëshme të mirë, ujtë, panat të mirë të keni. Shumë bërë. Faleminderit shumë, sepse ka natyrën e mirë. Faleminderit. Po, i kemë të kom familjen shëndoshë rahat dhe më kështu. Qa shto? Po, kjo është më rëndë si ku do në botë, me qenë kjo është primare. Po, pra. Hajde pak ma atraktiv, legenda, ma kreativ. Hajde të lutëm, hajde. Hajde, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde, Kosova më bënd të lumtur sepse? Sepse. Numër një është atë vejvi. Po. Tjetër nuk kam. Edhe duhet më bajtu me të që i kjesë. Bol, me aftu shumë këtë thonë, fajmë dirit shumë, përshëndesim. Se jo më lejë, më rritë që atë. Mirë, fajmë dirit shumë. Okay, hajde, këtu do më thonë u hargjumë. U hargjumë këto. Okej, okay, shkojmë, pak ma kreativ. Burimi thotë Kosova më bënë të lumtun, sepse specat me gjithë dikam ma të mirat më bëtë. Po pra, kjo është shambull. Ale, përshëndetje. Kjo është shambull. Alo. Përshëndetje. Kosova më bënë të lumtur sepse? Kosova më bënë të lumtur sepse ka kafet më të bukura në Evropë. Ma të shishme po mënen. Kafet, ka fiqat. Ma të shishme më të bukura. Adhe kështu, interierin. Okej, bukur. Bukur, faleminderit. Faleminderit shumë. Çka kam ujt më thon për shembull, Kosova më pëlqen sepse mundot me të ngjit luga e kafes në filxhan edhe kur nuk djen kamarierën me ton apo qosh, apo merr edhe diçka me porosit. Ja. Apo kupton. Kjo po çan. Faleminderit. Allah përshëndetje. Kosova më bën të lumtur sepse? Sepse kur të jena pe punës. E duj bërlogin kur du. E kon lezer në kur. Pa ja, bërlogun, sër bërlogun. Pa lemër e bën të lumtur njerin. Si që? Nga njëri. Fada. Kjo së... Kjo kloq, ja që i zonin muzikës të një kajtë, e që i fetra në katunin. Po pra. Në dytë natës, në tretë natës, kur du? Ski s'ka. Po pra. Shumë bukur. Kur bën dasëm, s'ki nevoj me shku me marrë leje prej kojshive. Pa shfarë. Ashtë e dila, asë është e dila, mjeshtrat i firi punojnë me hilt.
Shumë bukur, bro. Kësi loj shambuj po prisim. Faleminderit shumë, për shëndesim. Kosova bën të lumë, sepse e pi makjatën e madhe të nxehtë në 70 cent. Ah, o, bro, edhe të vjenë muhabeti me atë kafe. Bile, ndo venë. Shkëllzeni, po dhe 7 gota u. Ndo venë, fajnë, ndo venë në Kosovë të abinë edhe një langë kështu si ekstra me 70 cent. Po, edhe një vëronis dvogër. Po, bro, shumë vërtet, bravo, faleminderit shumë. Shkëllzeni thot, cili vend ka flip manti pite? Kan, Balkani kan. Ka, Balkani, po prap... Sidomos manti edhe pite, Bosna është. Po, Elvisi ka thonë sepse për çdo ngjarje kemi humor. Po pa tjetër, e gjem humorin edhe ngjarjet më të mërbitshme. Alo, përshëndetje. Alo. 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 Hajde Xhif. Kosova. Kosova më bën të luftën se është e epicentra e krejt botës. Po pra. Mos besofshin letë masin. Jo po, edhe unë që ashtu menoj. Gjithçka lidhet me Kosovën. Patjetër. Është dritë, është diell, është gjithçka. Po, krejt rrugët shkojnë të shkojnë në Kosovë. Po. Krejt rrugët lidhen ka vendi jon. Të gjitha rrugët të dërgojnë në Kosovë. Sepse kur vozit me njërin të shoh, çdo ditë ta shoh. Edhe një herë diçka me të vozit me edhe me të shajt me? Po, çdo ditë të tretit shoh. Po, dhe, është vërtet që në vetura, kur hypim, e hekim stresin, e hekim t'kestit. Po. është vërtet, vetëm në Kosovë në duzë kjo. Fajmë dirit shumë. Shëftemi të gjithë të menqëm, shko vëdo në Kosovë. Po, bra. Po, bra. Prejti dim krejtë senet. Po, bra. Gjithologa gjithandej. Po. Po, bukër. Eksperta. Fajmë dirit shumë. Po, eksperta, fajmë dirit shumë. Hajde, qau, qau. Hajde, tung, tung. Sepse e ka zotën e shpisë të mirë, besi, Përshëndetje. Përshëndetje. Hajde Kosova. Më bën të lumtur sepse ku mos më bëj Kosova të lumtur, më shkoj në gjysatit natës të shërsheti që i ka të gjarën, i më shoj derës, zhej cigare, ku ka më botë shtu. Eksja, vala, ski. A në për botë të më shelin në dyqanet në tete dhe pini maca uj. Pini maca uj, plus shtu në dilla nuk punojnë, heq! Po. Normal, me. A beshe, bravo, po më përqen. Hasimi a thot Kosova e bën të lumtën se e nxën policia 200 km në orë edhe i shkruan për rrëp. Ja shumë dënimin për rrëp. Po zdi sa është kjo me të bëhet lumtur, po pa kuptojmë kënd vështrimin tonë. Trupi, po mërësia atë. Ja, trupi, është për më tërësia të trupi. Kosova më bënd lumtun sepse ka mas shumë të vila e motele në Europë. Po, edhe kjo është vërtet. Edhe këtu e gjenjë lumtur, po, qere, ja dhe përshëndetja. Ajo pjesë e lumturisë është. Po, pra. Sujti shka dush, alo. Rruga jetës. Kosova të bënd lumtur se i ka vajzat të mira dhe flijat i qesin mirë. Jo, kombinim fatal, do më thonë vajzat e mira plus që i qesin flijat e mira. Flijat i qesin të mira. Po kjo është kombinim fatal. Po të bënd lumtur. Faleminderit shumë. Kështu e Drilonin sot, Kosova e bënd lumtur Drilonin se në Kosovë mundesh me i shiku punë të huja dhe kërkush nuk pyt pse. Bravo. Bravo, Drilon, ha? Drilon, ne gurabi XXL. E ki, ta hollosu. Hajde. Nishin. Nima, kërkurs dhe pëse pikqyrë pun të huja? Sepse mune është me porësit espresso në vesh me mimika dhe me mëgjeste. Bro, ja bën me dorë kështo dhe me si. Faleminderit shumë. Edhe me gishta, po. Shumë e bukur, faleminderit.